Nga 1 tetori, Pamfleti shkon edhe më afër publikut të Kosovës me një edicion informativ të dedikuar çdo ditë për zhvillimet kryesore të ditës dhe jo vetëm. Për Shqipërinë jemi në ora 17, për Kosovën ora 19. Pamfleti, media besnike e së vërtetës së pa kompromis dhe dritarja nga hyn drita që mban zgjuar publikun shqiptar.